Fëmiu me epilepsi bashkë me familjen e tij kalon kufirin pa pritur me orë të tëra në Tabanoc, në kursin e autobusave, dërsa udhëtarët e tjerë me nervozizëm po prisin për të hyrë në vend. Më vështirë kanë të sëmurët, moshuarit dhe fëmijët. Kolona kilometërshe edhe sot në kufirin Tabanoc, qytetarët të cilët vijnë nga Serbia për të hyrë në Maqedoni po prisin me orë të tëra, ndërka që ministri i punëve të brendshme paralajmëroi hapjen e dy kursive të tjera për të shmangur rëmujën. Ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski për herë të dytë këtë javë vizitoi kufirin, tha se 45% është rritur kalimi i kufirit dhe se ky është shkaku i rëmujës, por shpreson se me hapjen e dy kursive shtesë do të ulet pritja në kufi. Qëllimi jon përfundimtar është heqja atërsishme e kufive, por është e patjetërsueshme që të ketë kontrole për çështje sigurie. Ja, prej sot me qëllim shmangjen e rëmujës u hapën dy kursi shtesë. 45% është rritur kalimi i kufirit dhe kjo kontribuon që të ketë edhe rëmujë. One stop nuk do të thotë që rampat janë ngritur dhe udhëtarët mund të kalojnë në kontrollet paraprake. Edhe më vështirë kanë transportuesit e madhrave që ndodh të presin 24 orë. Por për shkak të ekipeve televizive, rëmuj në pjesën e kamionave nuk ishte. E për këtë drejtoresha e doganave Slavica Kutirov thosë se bëjnë çmos për zgjidhjen e këtij problemi. Në këto temperatura të larta dhe në kohë të gjithë kurbeqinë vinë në vend, po bëjmë përpjekje që të zvogëlojmë pritje në kufi, veçanërisht për transportuesit e madhrave. Reagua më njëherë pasi morëm vesh se njëra prej kursive nga Ballkani i Hapur nuk funksionon. Biseduam edhe me autoritetet serbe dhe ky problem është zgjidhur. Nuk ka nevojë që të kemi kufi, është vetëm pritje pa nevojë. Duhet të jetë sikur në perëndim. Nuk kemi pritur shumë, vetëm gjysmore. Për momentin janë funksionale 10 kursi, 2 për kamion që transportojnë maldra, 1 për autobus dhe 7 për automjete.